Të gjithë studentët që kanë përfunduar studimet në departamentin e drejtësisë ka qenë e mundur që të fillojnë punë në profesionin e tyre. Kjo është mundësuar si pasojë e kulturës juridike, krejtësisht konkurruese që ata kanë marrë në universitetin tonë, por njëkohësisht gjatë qëndrimit me ne, ata janë pajisur me një siguri të brendshme që në pas përfundimit të universitetit do janë plotësisht në gjendje që të konkurrojnë për të kontribuar për familjen e tyre dhe për shoqërinë. Si mundësohet kjo? Në krahas grupit të pedagogëve të brendshëm, të cilët janë të gjithë shkolluar në Perëndim, kemi një network shumë të rëndësishëm bashkëpunimi me të gjithë aktorët e ligjit në Shqipëri. Këtu kanë parasysh rrjetin e pedagogëve të jashtëm, ku futen emrat më të njohur në fushën e drejtësisë, të cilët vinë dhe kontribuojnë me eksperiencën dhe me praktikën e tyre, dhe njëkohësisht studentëve i afrohen mundësira internshipi me aktorët më të rëndësishëm dhe institucionet më të rëndësishme në vend. Studentët tam bëjnë praktika duke filluar që nga Kuvendi i Shqipërisë, nga Ministria e Drejtësisë, nga institucionet lokale dhe qendrore, Prokuroria e Përgjithshme, Gjykata Krimeve të Rënda e të tjerë.